Qeveria shqiptare ka miratuar këtë të mërkur kontratën për ndërtimin e rrugës së Arbrit. Vendimi është marrë në mbledhjen e radhës së qeverisë shqiptare dhe vjen pas firmosjes së kësaj marrëveshjeje me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë në fillim të muajit shkurt. Ndërtimi i rrugës së Arbrit do të realizohet nga kompania shqiptare Gjoka Construction dhe nisja e punimeve është parashikuar brenda këtij viti. Kjo vepër e rëndësishme infrastrukturore do të kushtojë 240 milion euro dhe shteti do të përfundoj pagesat kundrejt kompanisë brenda 13 viteve. Kjo është kontrata e parë firmosur në bazë të projektit 1 miliard, ndërkohë që kontraktori ka marrë përsipër që fillimisht të ndërtojë rrugën me shpenzimet e tij, si dhe mirëmbajtjen gjatë gjithë periudhës së koncesionit. Pas shumë premtimeve në fushata dhe harresa shpazgjedhjeve të disa qeverive të majta e të djathta, Kryeministri Edi Rama ka premtuar se brenda këtij 4-vjeçari rruga e Arbrit do të përfundojë. Në bazë të projektit, kjo rrugë ka një gjatësi rreth 74 kilometrash dhe përgjat saj parashikohen të ndërtohen njësër urash si dhe dy tunele. Edhe pse ende nuk ka asgjë zyrtare, diskutohet që edhe kalimi në këtë rrugë të bëhet me pagesë.